Së mundi a rëndi merë jetën aktorit e njohur. Aktori njohur Paul Ritter ka ndruar jetë në moshën 54 vjeç. Mësohet se aktori vuante nga një së mundi a rëndë në tru, duke mos i mbijetuar ka ndruar jetë. Ritter ndroi jetë në shtëpinë e tij dhe në momentet e fundit jetës pran aktorit ishte bashkëshorti e tij dhe djemt Frank dhe Noah. Me trishtim të madh konfirmojmë se Paul Ritter vdiq mbrëmjen e kaluar, ka thënë agjenti i tij. Ai shtoi se Ritter ishte një aktor jashtëzakonisht i talentuar që luajti një larmi të madhë rolesh, aftësit jashtëzakonshme duke përshkruar atë si shumë inteligent. Do të na mungoj shumë, përfundoi agjenti 54 vjeçarit.